Punimet në rrugën e rehyrse në Durrës paralel me rrugën e portit vijojnë me ritme të larta. Rruga nis nga ura e Dalanit deri tek banka tregtare ku bashkohet me rrugën Skënderbeg, shumë pranë me shëtitoren Taulantia. Ky projekt i këtij segmenti rrugor është një investim i rëndësishëm publik në infrastrukturën rrugore që ka vlerën e afro 240 milion lekëve, akortuar nga buxheti i shtetit. Aktualisht kanë përfunduar rreth 60% e volumit total të punimeve. Punimet kanë avancuar më tepër duke njësër nga krau i bangës, ku deri afer terminalit të trageteve thua se ka përfunduar shtrirja e rritit të kanalizimeve, e rritit ndryquës, si dhe hedhja e shtresës së stabilizantit mjë rrugë. Në projekt prashikohet ndërtimi një rrugë me parametra dhe standartet të larta, duke përfshirë të gjitha lojët e kanalizimeve, ndryqim, gjilëbërim, si dhe vendosin e një sinjalistike moderne, vertikale dhe horizontale. Pre urës e dalani, deri të terminali trageteve, rruga është pashikuar të ndërtojt me 4 korsi dhe pre terminalit të trageteve, deri të banga me 2 korsi. Ngushtimi që me rruga duke kaluar nga 4 në 2 korsi, ka qënë një problemi këti projekti që në fidhim, por që nuk gjeti do të zgjidhje. Punimet pritet të përfundojnë brenda sezonit veror të këti viti dhe mbyllja e gjithë këti investimi do të letësoj dukshëm dhe do të jep të fund trafiku të rëndua rrugor në durës. Veçanërisht për gjatë sezonit turistik ku dhe fluksi i qarkullimit të automjeteve rritet ndjeshëm në këtë periud.